Luan, aș mir, aș mir te dashuroj dikë që nuk të dashuroj. Hajde. Do bishë edhe ti Angela pas. Gabova, gabova, gabova. Ti në Luan ti si e kshu Luan? Duhet pak kohë derisa të largohen ato çant mendem, apo jo? Me kam balen ti. Pse a ka një veshje specifike për ditën? Unë kam thënë ti Luan është një konkurrent i fortë, që je shumë i zgjuar me gjitha. Se duhet të shosh veten kështu më Luan? Për të hipur në pikë, s'e mos vajte më. Se ti u pak keq, jo. Po, po ke vënë plota, do t'i umbra. Më falni regjia. Më shpëtoi. Shoqë. Mirë ki. Më shpëtoi. Po shoh njëri skenë. Mirë ki. Edhe si mund të flej rish me atë mendim për shumë që ti unë do ta jesh më don. Jo, jo. Normal. Ti je aq i fort Luan sa për ta komanduar zemrën tënde vetëm tënde. Ose të paktën i mbaj krenari Luan, mos e. Po do jo, jo, pa lidhje si më shumë kaq. Nuk bën Luan, nuk bën, nuk bën, se do më bësh ti, jo për gjë. Jo, unë e posh, unë e posh që më të mirë. Natën çifti. Unë e posh që gabim jam kë. Gabim jam që keq shpreh apo që më fal. Nuk bën Luan, nuk. Se dosh me arrosë. Nuk jam dakord me këtë që bëre ti Luan. Ne prandaj vjen natën se ti nuk është Luani kështu. Po jo, jo, unë e ula vetëm poshtë. Kaq. Edhe nuk më vjen mirë për shkakun që të shoh ty të vush për dikë. Nëse kalon kjo për një ditë a dy. Kalon po unë s'ke shi, edhe më nova që gjithçka është të shku. Nuk është, unë prandaj e pyeta Luan Sytend. Ai pyeta Luan. E pyeta. Kujdes se po na lëndosh. Po të po amë çan. Kujdes po thon. Gabova. Nuk je ti ky Luan që njoh. Luan ti je i fort, kaq. Gabova. Ti për mua mendimi ke Luan. Kiqe, unë e një gjithë të ti se kurse, pse mërzitësh në ropë shpije? Ha? Pse mërzitësh ka shumë? Nuk mërzitë e mu pashu, kam probleme dhe mija me shëndetin dhe si jam fort e qetë. Po pse më... Analizat kam dalë mirë, shdo gjë mirë, po së mu qëmë qëtë. Po pse mërzitësh? Nuk si jam kjo, unë e di veti si jam kjo. Ti, unë e si t'njo, ke thënë që do t'jam kiq luftara, ke ku që një... Kam qenë ditët e para tani edhe Luan e di, unë tani nuk e di, këto 2-3 ditë nuk e di si që qa për mund. Por që ata të ashti për shumës, po me fasonë. Prapë, unë se le vetën. Ma shumë dërëzovë, si që që e unë e shëshëm. Ojetë, unë kam ardhë këtu, ja dhe Luan e kuash dhe kryja, unë kam ardhë këtu me i shëllim, për eksperiencë një, po. Edhe për të fitu një makinë të kaqë. Pa dhe unë e kam ardhë për eksperiencë. Unë kam ardhë për të fatë finale farë, i qasë rruzë. Asune, nuk e, nuk... O, iqë, iqë, iqë. Zvesoj që do të... Që nëse shkoj mirë, po shkova i unë apet jam i knaqën që u bona pjesë emisionit. Në zërë të të shqipë. Edhe unë, që që unë bëjtë jam shumë e knaqër, shumë e lumë, tu e shumë falenderu se gjithë jetë. Po, edhe unë, në shumë, Valonit dhe Simon. Po problemi është... Sa të pëtër më në botrupe? Jo, tjesë ti do të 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 për makinën atë dua dhe kash. Po për tre muaj dal badimin dhe. Makinë të re, ta provon atë. Besoj. Me biznesin që ne kam gjithat kemi makinë të re. Besoj që. Pastaj stërvitesh me këtë dhe të mën gra. Nuk jam unë si ato që thon. Se jo vetë më mirë me ti stërvitesh. Jepi një gjë Luanit, një dhasë. 24 kg i ka, mos lodhet me mua thash. O kri, jepi një gjë Luanit, një forca, një gjë, një diçka nga zemra. Jo, po budall jam. Luan çaj kilo, tregoj çfarë. Jo, po çfarë. Çdo dot edhe ajo. Gabova që i shpreha pëlqem, se jo, jo, nuk e përgatitur të thash, mashkull gjithmonë e bën hapin e parë, asu nuk e bëj kurtin i mashkull hapin e parë. Aman. Po unë e di që mashkulli mua më bën hapin e parë, a kupton? Pastaj është drita ime, ai shkoi apo nuk i shkoi. Unë të thash, i bëra hapin e parë, ma ti 2-3 gjeste tamam. Qose i reagon, keq u kry tani. Lëre tani, ajo e di që ka, unë e di kur nëse një mashkull un ka qef, unë e di që jam ka qef, pse është e drejta ime po çfarë duhet me të? Jo, po kjo. Shkojun tek ai, nuk kam nevojë. Deri unë kam qef mashkull, deri unë do ta penalizoj. Shifë se unë kam qef ty. Jo, do të penalizoj. Jo, jo, e dvet në unë e bëna kastile, thash, ti e fort Luane, nuk e këtë Luane, nuk e këtë Luane, nuk e këtë Luane, Luane, di që është puna, jo e di që ti vdes tani masë saj, ti e di e ka fiksu këtë punë. A kupton? Edhe ti e të bo masë saj tani, i të kështu shumë vëmëndi, dhe më darë këtë diskutua, i të kështu shumë vëmëndi shpër. Mo se ftofu, ftofu njerë, ta shumë njerë. Jo, unë ja kam thënë, edhe do të bësh më abet, ti mu se më hosi person, bëj më abet. Aman, unë me distancë, që sa jo afrojt e këtu, është okej. Që se nuk afrojt e këtu, se nuk Shfaqu pak ma i ftoft dhe shies si është situata, mirë e ka kryja. Nuk e pse të prekesh e të ndikohesh, më kjo është ndikja të tu të kontrolojnë ty Luan. Po jo, qa, apetin të ke punët.
Do të bësh si mua se të tua të kontrolloj. Personi refi mund të bëjë gjë që po peshoj. Jo, mos e di të kesh. Mashkulli. E ka dhënë fare. Po, edhe mashkull që duhet. Si kushton se si ashtu fare? Është normale kjo. Flet që mua bash. Se ç'të Se për çfarë pyeti ti? Jo, unë jap një mendim. Jo, se është dashuria sinqert, se po thishe sinqert. Jo, Luani vun shoqe. Bun, shoqe, unë e dalova që di o shoqe, o shoqe të unë e kam dalu që edhe unë e bëj që kastinë i bësh në ato provokimet. Unë e pyta ta Angelo, i thash Angelo, së Angelo.